por ti Dursit ka shpallur programin e specializimit dhe praktikave profesionale në fushën e administrimit portual në përmjet qëndrës së ekselencës për qështje detare. Qëllimi i planit të veprimit të përbashkët midis Universitetit Aleksandër Mysiu, Bashkis Durrës, Autoritetit Portual dhe Agjencisë Kombëtare të Punësimit është afrimi të rinjve me tregun e punës në përmjet praktikave profesionale dhe specializimeve në fushën e detarisë. Në këtë fazë të parë, do t'jenë 10 të rinj që do të përfitojnë eksperiencë pune të integruar dhe ndërveprim me profesionist karriere në administratën portuale. Kreu i Autoritetit Portual Durrës, Piro Vengu, pohoi se sektori detaris është në zhvillim dhe rotacion të përhershëm. Për këtë arsye, është shumë e rëndësishme rekrutimi të rinjve. Dhe ku jemi sot, me një program specializime profesionale dhe praktikash në bashkëpunim me institucione akademike dhe në veçanti në Universitetin e Durrësit. Themi i përpjekjes tonë për të ofruar jo vetëm Autoritetit Portual, por gjithë institucionet tona partnere, një dritare, një port ku stafet kualifikohen, certifikohen, trajnohen që nga aficit e tyra gjusore deri të kualifikimit profesionale, dhe ambicja e përbashkët me Universitetin e Durrësit është të ashtrim të aktivitet në dobi të gjitha institucionëve që merren me administrimin detar. Kjo një financim publik, a edhe në bashkëpunim me të veçant me Agjencinë Kombëtare të Punësimit, e cila ka qenë një shtys për të jetësuar këtë projekt sot. Ndërsa kryetaria e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, bëri me dije se bashkia do të shpërndaj 2000 karta të para për studentët e UAMD-s. Porti i Durrësit ka qenë historikisht një pikë e fortë ekonomike për zhvillimin e qytetit dhe shumë mirë që sot arrim që përveç punës rutinë që ka ky institucion, të krijojë edhe strukturat posaçme të cilat janë për trajnimin dhe për specializimin e të rinjve në fushën e detarisë. Aktualisht ne kemi marrë përsipër me buxhetin ton të mbajmë premtimet që i kemi dhënë universitetit dhe të fillojmë aplikimin e kartave të para studentit. Brenda këtij viti ne do ndajmë 2000 karta të para ku do të kemi mundësi jo vetëm angazhimin dhe pjesëmarrjen e institucioneve tona vendore që drejtojmë, por nga ana tjetër po shohim mundësitë e bashkëpunimit me biznesin në mënyrë që të kemi facilitete për këto kategori. Rektoria e Universitetit Aleksandër Mysiu Durrës, Ksenila Sotirovski, tha ndër të tjera se nevoja e lidhjes së studentëve të sapo diplomuar me tregun e punës është një formë efikase për t'i integruar me tregun ton të punës, duke i orientuar drejt profileve që garantojnë punësim të menjëhershëm pas studimeve. Me hapjen e doktoraturave, në të cilat Autoriteti Portual do të ketë kuotat e tij, të cilat do të mbështesë edhe me financa, edhe me kapacitete shkencore, Bashkia Durrës do të mbështesë me kapacitete kërkimore shkencore, mendoj që bashkëpunimi me CEMUN dhe me Autoritetin Portual Durrës do të arri, mendoj që të bëhet një model për të gjithë bashkëpunimet, universitet dhe tregun punë në të ardhmen.